Sot kemi numërin 18 që futet tek ruajtja e një personaliteti të këndshëm. Dhe ajo është higjiena dhe përshtatja e veshjeve vetjake. Pastërtia e përgjithshme dhe rregullësia e veshjeve vetjake ka një rëndësi të madhe për personalitetin e këndshëm, por edhe për një jetë cilësore faktikisht. Veshja dhe stolit duhen përshtatur me natyrën e punës dhe të veprimtarive shoqërore me të cilat neve merremi. Modën e përgjithshme nuk mund ta neglizhosh realisht. Që të rregullosh veshjen sipas profesionit apo punës që bën është me të vërtetë një diçka e mrekullueshme. Nuk kopsh në shtëpis, nuk kuzhinë, do të vishesh ndryshe, në punë ndryshe dhe në evente natyrisht do të vishesh ndryshe. Se si të përshtatesh nuk është se ka rregulla të shkruara, kjo varet nga rasti, puna apo edhe nga rrethanat në cilat ju ndodheni.